Letrat e mia kredenciale, nga Besnik Mustafaj, është një nga librat e parapëlqyer për këtë javë. Nëpërmjet këtij libri do të njihni autorin dhe të vërtetat e tij të çuditshme, që nis me një vizatim burri për fëmijën e dikurshëm dhe ndalet tek fotografia e të sotmes, kur fëmija brenda burrit e ka zbehur shkurtimi i kohës që i është dhënë për të jetuar. Një tjetër libër i kërkuar për këtë javë është Letra për mbretin, një lajmëtar i ri, një mision sekret, një mbretëri në rrezik. Tiuri, 16 vjeçar, duhet të kalojë orë të tëra i mbyllur në një kishës, në heshtje dhe duke u lutur, sepse në të aguar mbreti Dagonat do t'i jap titullin kalorës. Por ndërsa pret në dritën fërgëlluese të një qiriu, u dëgjon një trokitje në derë dhe një zë që me dëshpërim kërkon ndihmë. Dhe për fëmijët, vjen libri Poliana rritet. Poliana, heroina e dashur e shumë vajzave, rritet. Si të gjithë të rinjtë, edhe ajo dëshurohet, por zemra e saj vuan. Megjithatë, në çastet më të vështira, ajo nuk harron të veçantën e saj, lojën e të kënaqurit. Ky është romani më i shitur i vitit 1913 nga Eleanor H. Porter, i cili tani konsiderohet klasik i letërsisë për fëmijë me emrin e karakterit titullar, duke u bërë një term popullor për dikë me të njëjtin mendim optimist.